Pas zbritimit të Bankës së Shqipërisë në dy muajt e fundit, treguesi i besimit në ndërtim ka shënuar rënje. Në raportin e tij, Instat qëndron në të njëjtën linjë. Sipas Institutit të Statistikave, në tre muajt e fundit të shënuar një rënje ndjeshme e lejeve të ndërtimeve, me 39.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në tre muajorin e tretë janë miratuar 269 leje ndërtimi për ndërtesa të reja, ndërsa 442 të tilla janë miratuar në periudhën paralele me vitin e kaluar. Por pavarësisht rënjes së lejeve të ndërtimit, kryeqyteti është pararojë tyre me 86 leje të miratuara në tre muajorin e tretë të 2022-shit. Ndërkohë, për sa i përket sipërfaqes së lejeve të ndërtimit në tre muajorin e tretë të këtij viti, është përafërsisht 418.000 metër katror nga 564.000 metër katror të miratuara në tre muajorin e tretë të 2021-shit, duke shënuar sërish rënje me 25.8%. Pavarësisht rënjes së ndjeshme të lejeve të ndërtimit në tre muajt e fundit krahasuar me 2021-shin, ato janë më të larta. Ndërkaq, në vrojtimet e Bankës Qendrore u theksua se treguesi i besimit në ndërtim u ndikua kryesisht nga përkeqësimi i balanceve për aktivitetin ndërtues, por edhe nga rënja e kontratave porositëse.